Do të shkëm në këtë momente në një komunikim të drejtë për drejtë me Gjermaninë. Është atje mjekja Aurora Meta Dolenberg, me të cilën do të zhvillojmë një intervistë sa i takon situatës së pandemisë COVID-19. Zonja Meta, të përshëndes, kënaqësit jemi bashkë. Përshëndetje dhe juve. Si paraqitet aktualisht situata e pandemisë COVID-19 në shtetin Gjerman? Jemi në një gjendje shumë të qetë, të kontrolluar për sa i përket frikës dhe ankstit që ka taktuar në fillim koronavirusi. Ne po e përmbahemi rekomandimeve të OBSH-s për sa i përket mbajtjes së maskës mbrojtëse, po gjithashtu edhe të ruajtjes së distancës prej 1.5 metër nga njëri tjetri dhe higjienës së duarve. Që mund të themi ndërkohë në lidhje me rregullat dhe masat e tjera që ka vendosur shteti Gjerman, ku dihet trendi mund të jetë pozitiv sa i takon edhe uljes së numrit të personave të infektuar, por çfarë është vendosur gjatë ditëve që është kuptuar që kjo situata edhe mund të rikthehet? Pikrisht, duke pasur parasysh që një val e dytë e koronavirusit akoma e mundshme është, sezoni i verës po vjen dhe njerëzit priren që të shkojnë në për plazhet që janë këtu këtyre deteve të vogla, të veriut ose edhe liçeneve që kemi të shumta, është frika për një rikthim të koronavirusit, kështu që ne po i përmbahemi me shumë skepticizëm dhe rigorozitet rekomandimit të OBSH-s që maskat janë një detyrim në të gjitha vendet e Gjermanisë. Ku konkretisht, po flasim për ambientet publike, për zyrat, për supermarketet, si është përdorimi i maskës? Në të gjitha vendet publike është përdorimi i maskës i detyrueshëm. Sidomos për ata që janë të moshuar mbi moshën 60 vjeç dhe që kanë sëmundje të tjera shoqëruese, për ata është e detyruar edhe në ambiente të cilat janë pak më të hapura, siç mund të jetë në për stacionet e autobusave apo të trenave, ndërsa në ambientet e mbyllura, siç e përmendët edhe juve, trena, autobuza apo në për supermarkete, në dyqane, në të gjitha landet e Gjermanisë është e detyrueshme mbrojtja e maskës. Po, sa i takon hapjes, kemi një hapje totale apo të kufizueshme? Përsa i përket udhëtimit për te Gjermanisë, pra në vendet evropiane, prej datës 15 qershor, është e lejuar udhëtimi dhe bërja e pushimeve në vendet evropiane. Përsa i përket masave të tjera të lëshimit, përsa po flasim këtu për shembull për pacientët sa janë të lejuar të futen në një klinikë apo në spital, janë gjithmonë me një numër të kufizuar. Pra për ta kontrolluar numrin e klientëve, të pacientëve apo të gjitha lëvizjet e njerëzve, vendoset që në çdo lloj institucioni këtu apo edhe biznesi është vendosur një tabelë ku thuhet që maska është e detyruar, të lutem merrni për shembull në rastin e supermarketeve atë vagonin ose atë makinën që transporton ushqimet, në mënyrë që kur mbarojnë numri i këtyre klientëve të lejuar të mos të hynë më tepër. Pra, në këtë pikë nuk ka ndryshuar asnjë gjë, lëvizja është akoma e kontrolluar. Sa i takon gjendjes në spitale, zonja Dolenberg, që mund të themi, kemi një numër të lartë të personash të cilët janë të hospitalizuar, apo është i ullët kjo numër? Për fatin e mirë, kemi një tendencë gjithnjë më tepër në ulje, sidomos për rastet e rënda dhe atyre të cilët kanë komplikacione vdekje pruse nga COVID-19. Edhe pse terapia specifike për COVID-in nuk është akoma e sigurt, po e quajmë, gjithsesi kemi sukses për sa i përket rënjes së numrit të infektuarve dhe të vdekurve. Një pyetje për te, mjekësis dhe shëndetësis, sigurisht që kjo situatë ka prekur edhe ekonominë e shtetit Gjerman, çfarë është bërë ditur nga ana e kancelares Merkel në lidhje me post situatën e pandemisë? Pikrisht, fokus në ditët e fundit nuk ka qenë vetëm koronavirusi si një infekcion, por edhe pasojat e rënda ekonomike që ka shkaktuar COVID-19. Pauza e detyruar ekonomike që shkoi deri në 2 muaj në Gjermani, çovi në një
dështim, po i quajmë ekonomik të shumë bizneseve të vogla dhe të mesme, të cilat do ju ndihmohet duke dhënë subvencione, i quajmë këto, ose duke i dhënë mbështetje, edhe pse ato nuk kanë bërë asnjë xhiro, po i quajmë ekonomike, përsëri shteti do i mbështesë. Dhe mund të themi që industria këtu ka qenë një ndër faktorët kryesorë që ka detyruar lëshimin e masave të qarkullimit të njerëzve apo dhe masat e tjera të lëshuara për popullsinë, sepse përndryshe do kishim një kolaps ekonomik. Po, ishte e kënaqësi, zonja Aurora Meta Dolenberg, që zhvilluam këtë intervistë drejt për së drejti nga Gjermania për të sjellë situatën që ndodh atje me pandeminë e COVID-19. Faleminderit. Faleminderit juve.